Të dyta. Të dyta të paktën. Të dyta. Të dyta të paktën. 15 mars. Pavarësisht kush ka qenë administratë në SBA republikane apo demokrate, pavarësisht kush ka qenë qeveri në Shqipëri demokrat apo socialist, kur ka mbritur momenti në komunikimin me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, çdo kryeministër apo drejtues i këtij vendi, çdo president i Shtetit të Bashkuara kanë mbajtur qëndrime në maksimalitetin e toneve. Në terrenin shqiptar ka dominuar interesi kombëtar. Patjetër mund të kenë patur agjenda të vogla, vullnete të vogla, dëshira politike, çdo lider, kryeministër, president i Shqipërisë. Por retorika në raport me SBA-n ka qenë gjithmonë mbështetëse, standarde dhe majtës e djatës dhe me duke luajtur kartën e dhe interesin kombëtar. I vetmi rast e prishjes nga ky rregull, pra përdorimi i komunikimit me SBA-n në funksion të agendës politike personale dhe të një grupi politik në Shtetet e Bashkuara, ka ndodhur me rastin e Edi Ramës në garën Clinton-Trump. Dhe nuk ishte një deklaratë dalë nga mungesa e kujdesit, ishte një strategji e tërë për të shpallur një pozicionim të anshëm të Shqipërisë në raport me një kandidate në Shtetet e Bashkuara. Nuk ka asgjë të keqe që kryeministri Rama, si kryeministri si Renzi e tjerë të shprehin simpatinë për Hillary Clinton e tjera me radhë. Kjo do të ishte gjëra absolutisht krejt normale, etikisht e diskutueshme, por krejt normale dhe pranueshme logjikisht. Por fakti që sulmohet kandidati presidencial, në e para nga Kosova, madje duke i dhënë dhe një tis paternalist kombëtar mbështetjes, sepse fakti që u deklarua e para nga Kosova nuk është krejt pa element. E dyta në Tiranë dhe pastaj në CNN, të gjesh të kesh mundësinë e madhe të marrësh 3 minuta audiencë dhe ti ta përdorësh për të quajtur kandidatin për president dhe sot presidentin e zgjedhur turp të qytetërimit, është një aventurë, është një ndërlikim i jashtëzakonshëm që i sjell marrëdhënieve të Shqipërisë, por të Shqipërisë jo në planin kombëtar, po të qeverisë së tij me administratën Trump. Përgjigjet nuk është e vërtetë që nuk kanë ardhur. Sigurisht që raportet me Shqipërinë administrata Trump do t'i ruaj të njëjtat në trashëgiminë e mirë të shpresojmë nëse edhe. Por absolutisht ta harroni që administrata Trump me qeverinë Rama, kur ajo të instalohet, nga janari fillon ndjen një prononcim të zëdhënësit të Trump në momentin e deklaratës, dhe keni patur sot një këshilltar të stafit të Trump, i cili ka bërë në Balkan Web sot një prononcim lidhur me... Po, nuk flasë ne. Sigurisht, pra, kurse i pari foli zyrtarisht një marrëdhënie e tillë provokatore, një marrëdhënie e tillë fundit, po pra, thoshte edhe po pra, po edhe zëdhënësi tjetër, pra një marrëdhënie e tillë provokatore nuk do të kalojë. Ju lutem, po i keni të kota. Se jeni bërë gjithë për të ardhur për kafe. I keni të kota. Keni bërë gjithë çfarë jeni qeveri për të ardhur për kafe, për vakit. S'ka ndonjë gjë. Këto shpresa që ushqen. Unë mendoj që administrata Trump me qeverinë shqiptare do të ketë një marrëdhënie të vështirë, jo vetëm për faktin një deklarate, por deklarata ekspozon një qasje korruptive, një mendësi korruptive dhe totalisht jo diplomatike në raport me Shtetet e Bashkuara. Do ta shikojmë efektin, nga shkurti ne do të jemi këtu dhe do të shikoni cili ka për të qenë regjistri komunikimit i qeverisë me administratën në raport me Shqipërinë, me faktorin shqiptar. Unë jam i bindur, administrata Trump do të jetë një vazhdimsi. Redi? Shikoj. Tyre po